Gjykata e Durrësit ka nisur shqyrtimin e dosjes së tërmetit për të cilën akuzojnë 18 persona. Në seancën e parë, trupi gjykues vendosi të pushojë akuza ndaj ish-kreut të Aluiznit, Arben Isaku si dhe Avdulla Osmanit, pronarit të ish hotel Tropical, ku humbën jetën dy vëllezërit kosovar. Pashtu pas kërkesës së bërë nga palambrojtëse, gjykata zbuti dhe akuzën ndaj Artur Terziut, pronarit të lokalit që ndodhej në pallatin i cili u shembë në lagjen numër 6 të qytetit. Terziu nuk do të gjykohet për veprën penale të falsifikimit të dokumentave.